Sociologu Zydi Dervishi thekson se ndryshe nga vendet e tjera, studentët ekselent shqiptar nuk po vlerësohen si duhet nga institucionet shqiptare. Gjatë drejtimit të seminarit Sfida dhe studentit drejt ekselencës të organizuar nga Instituti Shqiptar i Mendimit dhe Qytetërimit Islam, Dervishi vuri në dukje se studentëve ekselent duhet u jepet statusi i dur në profesion. Me ke qartë e theu. Te tot më shumë si lëmosh. Që japim sa studentëve të mirë. Sepse nuk është e vëdësuar shoqëria që kjo ndihmë që jepet sot studentëve shumë të mirë është në fakt një ndihmë për shoqërinë nesër, një ndihmë e madhe për shoqërinë nesër. Këto të rinj do ta shumëfishojnë atë vlerë që u jepet sot. Pjesa më elitare e studentëve ekselencës, studentët që mbarojnë me medalje të artë kanë status të ngritur, kanë status të ngritur në botë, gjë që nuk e kanë në Shqipëri. Për shembull, një nga statusat e tyre që është shumë i rëndësishëm për mua është fakti që nëse mbaron një universitet perëndimor me medalje të artë, shumica e tyre nuk punon në universitete, punon në institute kërkimore, por nëse ai mbetet pa punë çdo kohë që kthehet në universitet, automatikisht është i punësuar në universitet ku ka mbaruar me medalje të artë, automatikisht. Kurse në Shqipëri kjo e drejtë nuk ekziston. Ka studentë që mbaruan me medalje të arta dhe këta nuk e kanë të drejtën të punësojnë në universitetin që i ka dekoruar me medaljen e artë. Kryetari i bordit të Institutit Shqiptar të Mendimit dhe Qytetërimit Islam Faruk Borova theksoi se të rinjt duhet ta ndryshojnë vetë këtë situatë për të ndërtuar sistemin e duhur të vlerave. Neve nuk duhet ta shohim vetëm gjithmonë këtë situatë vetëm të zezë. Edhe studentët vetë duhet të gjejnë mënyrat e tyre se si duhet të reagojnë, po të gjejnë, të krijojnë strukturat e veta sociale vetë studentët. Në mënyrë që ta ka përgjejnë të situatë, ekselenca arrihet vetëm me punë. Edhe në këtë sistem, që neve po kemi trashëguar me këto të meta, jeni ju që do ta rregulloni këtë sistem. Nuk rregullohen vetë sistemet. Në diskutimin me studentët u evidentuan gjithashtu edhe problematikat e tjera që ata hasin auditorët e universiteteve.